Shënohet numri më i lartë të rasteve pozitive me COVID-19 në vendin tonë, ku në 24 orë të fundit janë konfirmuar 42 raste pozitive. Vijojnë dhe shtrimet në spitalin infektiv, ku janë 46 persona të hospitalizuar, 8 për tyre në terapi intensive dhe vetëm një i intubuar. Një 81 vjeçare ka ndëruar jetë mëngjesin e sotëm në spitalin infektiv e prekur me COVID-19, por Ministria e Shëndetësisë nuk e quan si një vdekje COVID, pasi e moshuara vuante nga një sër sëmundjesh dhe ishte asimptomatike për COVID-19. 21 raste në Tiranë, 9 raste në Shkodër, 4 raste në Durrës, 3 raste në Kruj, 2 raste në Lushnjë dhe nga një rast përkatësisht në Pukë, Berat dhe Ura Vajgurore. Edhe pse duhet të ishin shumë bull në zbatimin e protokollit, injërimi i masave mbrojtëse shfaqet që në spitale. Në Berat, një burru infektua pasi vizitoi gruan e sëmur në repartin e kardiologjisë tek QSU-të në Tiranë. Edhe në Shkodër, nga 9 rastet e reja pozitive, një është personel mjekësor në poliklinikën e Shkodrës, ndërsa një tjetër është punonjës në sigurimet shëndetësore. 3 rastet e Krujës janë infektuar pasi kanë marrë pjesë në një ceremoni mortore, pavarësisht këshillimeve të shumta për të mos marrë pjesë në të tilla ceremoni, pasi distancimi fizik është i pamundur. Në periudhën kur gjithçka po shkon drejt hapjes, Shqipëria një numrin më të lartë të infektimeve, çka ka bërë që Komiteti Teknik i Ekspertëve të mblidhet me urgjencë këtë të mërkurë në Ministrinë e Shëndetësisë.